46 persona janë ndaluar nga autoritetet italiane pas një aksioni blitz që ndodhi në orët e para të mëngjesit në Kozencë. Për 37 prej të arrestuarve, policia italiane ka dhënë masa arrest me burg dhe detyrim paraqitje, ndërsa mes të ndaluarve është edhe një politikan si dhe disa sipërmarrës. I gjithë grupi që dyshohet jetë pjesë e një bande të ndragetës, dyshohen si të përfshirë në trafik droga dhe pastrim parash. Ky grup, raportojnë mediat italiane, vepronte midis komunave të San Lucido, Falconara dhe Lombard. Antarët kryenin krime kundër personit, kundër rendit publik, kundër pronës dhe në fushën e drogës. Sipas mediave italiane, shoqata mafioze u krijua dhe funksionoi me pëlqimin dhe legitimitetin e organizatave të tjera mafioze dhe kriminale të qytetit të Kozencës.